Bratislav Gorsish, gazetar serb, dha mendimin e tij rreth asaj se a pritet dorëzimi kryekriminalit të Banjskës Milan Radojičiči nga presidenti serb në shtetin e Kosovës. Problemi madh është sepse ju e dini si funksionon një organizatë mafioze. Nëse unë trajtoj Matoshin, fida im do të mendon të kyre Bratislavi, e ka trajtu Matoshin e nesër jam unë. Është problemi madh brenda shtetit të Serbisë që do më thënë se çfarë do drejtimi që shkon ajo. A do të kemi amnisti në fund, ne nuk e dim. Amerikanët e din, deklaroi Gorsish. Si pasi me vetë deklaratën e ndihmës sekretarit Amerikan Publik Kosovës, nuk duhet të jeti shqetsuar. Jam i sigur që edhe në Beograd dhe në Prishtin toka Kosovës do me thënë veriu është toka Kosovës. Ajo ishte deklaratë e O'Brien. Nuk ekziston asnjë arsye që asnjë qytetar i Republikës së Kosovës jeti shqetsuar, shton ai. Deputeti i pavarur Hakea Bazi vizitën e James e shesin një sinjal të dëmshëm për Kurtin. Si pasi, nën sekretari Amerikan i tregoj sot Kurtit se ndodhët në Humner, marveshje që ka pranuar në Bruxelles dhe në Ohor me dorën e vetë shkruan a im, për Kurtin nuk besonin e doli shveshur që e futi Kosovën në gras kundrejt gjithë partnerve. Sot O'Brien ka treguar se në çfarë Humner ndodhët, marveshje që ka pranuar në Bruxelles dhe Ohor me dorën e vetë, nga paranoja suksesit të tjerve ka përdorë mashën e tij dhe i ka zgjatur dorën e dojit që gjithë përndim. Zdravo brejt të shketë shka ka ndodhë në këtë përpjekje. Vuçi që ka futur në gras dhe lojën e tij dhe ka izoluar jashtë duke lënë të luajë me lodrën e tij. Për kusarin e pamë si deri ku shkon paturpësia, luftet sop me shqiptarët e brat me lisën sërbska, për pushtet e pozit të ashesin dhe gjakun dhe i gjakovën, edhe në fund shkojnë e ullën në sofrën e të pagjeturve. Për dejonën e kuptuat 4 vite me vesh në dore me drejtet e kapelave, një neokomuniste me element neofashiste, po të kishin pushtet para 20 viteve edhe do pushkatoni njerëz në emër të popullit. Tani Liburni që kaloi ligjet për legalizim të objekteve pa leje duke ngarkuar qytetarin me kostot e legalizimit. Në fjalimin tim në kuvend kanë folur për birat e Liburnit në vilat e Kashtanjevës dhe tastirat e thyra të kompjuterëve në shenjë revolte për dëshmitë e korrupsionit në të gjitha aspektet e kontrollit dhe menaxhimit të Ministrisë së Liburnit. Natyrisht që korrupsioni brina nuk kam.